Mirëmbrëma të gjithëve, jemi drejt për së drejti në Klinika 24 dhe do të flasim për shëndetin. E quar të ndryshe si truri dytë, flasim për sistemin ton tretës, apo për zorën. Me gjithë problematikën e saj vjen sot në Klinika 24 dhe ne do të jemi me doktor Gent Kadiun nga Spitali Salus në Tiranë, është gastroenterolog dhe endoskopist. Mirë se erdhe, doktor, mirë se erdhe, se para disa viteve kemi qenë bashkë. Do kemi mundësi të flasim sot për këtë problem kaq masiv që prek një pjesë të madhe të popullatës, gjithnjë më tepër nga ndryshimi i mënyrës së ushqyerit, nga ai që quhet stili jetesës, jo vetëm nga genet, kemi dhe problematika të tjera të shfaqura, rritje numrit të rasteve, kemi vendi tretë në botë për sa i përket tekshmërisë. Po, është për sa i përket aparatit tretës, ky është një nga tumorët, për mos të them, është tumori më i shpesh që godet aparatin tretës, duke përfshirë këtu, duke kaluar këtu dhe tumoret stomakut, gastrike apo ata në mëlçi apo pankreas. Për sa i përket si tumor në përgjithësi është ashtu siç tha dhe ju, tumori zëvendin e tretë për shkak të dekshmërie si tek gjinia femërore, pasi te burrat dhe tek pirat. Pra kemi një tumor goxha të përhapur dhe një nga tumorët që vret më shumë për numrin popullsie, si dhe një nga tumorët që për fat të mirë me ekzaminimet dhe me pajisjet që kemi mund të depistohet edhe në... Me gjithë të ju thoni që sa më herët i kapur në kohë, aq më shumë shanse të themi për shërim, jo vetëm për trajtim, po për shërim. Patjetër, si çdo lloj tumori, sa më herësh më është faza ku ai diagnostikohet, depistohet, aq më të mira janë rezultatet për rritjen e sukseseve dhe rritjen e jetëgjatësisë që ka pacienti më mbrapa. Si tumor, në gati 90% të rasteve ka një perkursor, pra një gjenerator, që janë pikërisht polipet, që nëse ne i depistojmë. Dhe ne të ndalemi pak sot, sepse pak ka shumë neve, apo mjekët në përgjithësi, thonë tumori zorës së trashë, apo kanceri kolorektal, dhe ne harrojmë që në base, dhe do doja ta ndanim bashka, mund të flasim dhe kalojmë të ekë. A janë polipet fillimi një tumori në zorë, sepse pikërisht janë ato polipe që tha dhe ju që duen... Po, tashmë është prej shumë vitesh një teori tashmë e vërtetua që në mbi 95% të rasteve tumori lindë nga një polip. Nga një polip. Një polip i vogël, si që është figura që mund të shofin më të majtë, figura e parë, polipi në kalimin e kohës rritet, zhvillohet, dhe në një moment të caktuar, ai në brëndësi të ti transformohen, pra këtu qeliza nga të mira, beninje, në thonjë që mund të sejemi, transformohen në atë që janë qelizat malinje, pra fillimi një tumori malinjë, i cili pastaj zhvillohet më mbrapa, jo vetëm në zorë, por si që dim, në rastet më të këshia dhe për hapet. Edhe për hapet në pjesën tjetër të organizmit. Me gjitha të, nëse flasim për një hark kohor, se kjo nuk ndodhë të timi... Jo, normalisht nuk ndodhë brenda ditës. Mendohet që harku kohor nga zhvillimi një polipi, kryesisht janë ata që janë bi 5 mm, deri tek formimi i një tumori, pra një kancerit avancuar, duhet kaloj rreth 10 vjetë. Pastaj, çdo gjë është varet nga individi, nga genetika një individi, sa i predispozuar është kjo individ, sa polipe ka kjo person. Kështu që kanë që është edhe periuda e mundësisë kapjes, në përmjet që kapit, apo dhe ati kontrole. Nëse ne, normalisht, nëse ne kapim polipin në një fazë sa më të vogël që tjetë, aqë më të larta janë probabilitetet që a i tjetë gjithmonë benin dhe aqë me letë është për të hequr me teknikat endoskopike. Njëherë që ne eqim polipin, ndërpresim atë zinxhir, pra atë pusim atë halk dhe i ndalojmë zhvillimin e tumorit malin. A është kolonoskopia mënyra e vetme për ta diagnostikuar një polip? Endoskopia, si vetë fjala, endo, pra është një ekzaminim, ose kolonoskopia është një ekzaminim e cili vizualizon zorën e trashë apo kolonin nga brënda, pra si ekzaminim, është nga ekzaminimet më të sakta, pra më sensibil, më të ndjeshëm dhe më efikas. Pra ne jo vetëm shofim në përmjet endoskopisë që patologjie ka zora, por edhe marim kampionatura, pra arim në që nëse shofim i mas të madhe, që nuk mund të iqet endoskopikisht, marim kampionatura edhe bëjmë i diagnozë. Nëse shofim polipe, si në rastin që po shofim në ekran, mund të ndurim me një, pra duke i trajtuar, duke i equr këtë polipe. Dikur në popullat ka pasur një thënje që polipet nuk duhen nga të smuar.
Po, më përpara. Edhe kjo, siç ajo nishanet nuk duan prekur, është një mit të themi doktor? Kjo është totalisht një mit, e shohim shumë shpesh te pacientët. Që të merr në qafë, ëh? Që të merr në qafë pasi tashmë e dim që je duke rritur si thon ngjarpën në gjoks, pasi e dim shumë mirë domthonjë që ky polip nëse ne nuk e ngacmojmë, në thonjza ne nuk vemi edhe ngacmojmë, e heqim. Pra nëse nuk ndryhim në këtë polip, e dim shumë mirë që ai polip nesër do rritet. Nuk mundesh duket vet. Për fat keq nuk kemi asnjë ilaç që ta pim dhe të medikament. Medikament që ai polip të zhduket. As nuk duhet ta kontrollojmë se çfarë do kontrollosh. A diet rruga që ai do ndjeki. Sa më shumë ai të rritet, aq më e vështirë do bëhet për pacientin dhe për ne për ta hequr, heqjen e këtij polipi dhe aq më shumë rrezikojmë që ai në brëndësitë vetë të transformohet dhe të krijojë ato qelizat kancerogjene. Dua të kujtoj edhe një herë që jemi me doktor Genti Kadiu nga Spitali Salus, megjithatë kjo është një temë që hap diskutim dhe gjithmonë ka pyetje, sepse ju e thatë që një pjesë e madhe e popullatës preke nga këto probleme, kështu që pse jo të përfitojnë sot që është doktori këtu dhe mund të na shkruajnë mesazhe në faqen tonë, por vetëm do t'japim disa këshilla dhe disa orientime, sepse ne kemi thënë që asnjëherë nuk marrim përsipër që të vëmë diagnozë këtu në studio. Mirë, kthehemi edhe një herë tek slajdet që ishin dhe flasim me doktor Gentin. Unë përmenda pak kolonoskopinë dhe ju e theksuat që në këto raste nuk është më tabu, të themi jo, se gjithnjë e më tepër media ka bërë punën e vetë, spitalet promocionin e vetë, dhe tashmë të thuash kolonoskopi nuk do të thotë më ai problemi i mentalitetit. Patjetër, po ashtu edhe politet, njerëzit avash-avash kanë filluar ti ndërqeqësohen dhe ti njohin. Dhe paka shumë do doja të ndanim bashk tani videon e një, ja, jemi tek një video. Po, kjo është një video animatore ku tregon, nuk jam pamje reale, po jam pamje të ndërtuara me kompjuter, që tregon paka shumë çfarë bëhet në kolonoskopi në polipin e parë, pam që ishte një polip i vogël dhe u hoq vetëm një pinc. Polipi i dytë, siç e shohim, është pak më i madh dhe duhen mekanizma të tjera, pra si të thuash procesi e heqjes. Gjithmonë në endoskopi. Pra atë që bën endoskopia është jo vetëm që bën diagnozën, pra depiston polipin dhe e gjen atë, por edhe e heq në atë moment. Pra gjatë kohës së pacienti është duke kryer ekzaminimin pa dhimbje, pa me të themi me narkozë, zakonisht ne bëjmë një sedacion, pra një gjendje përgjumje, po mund të bëjnë edhe anestezi që pacienti nuk ndjen gjë fare, nuk ka dhimbje, gjithsesi nuk ka ndjenjë të madhe. Kur diskutuam mitin edhe faktin që absolutisht patjetër nuk quhet ngacmuar, po patjetër polipet duhen hequr, sepse duke qëndruar aty as kontroll, thatë ju, nuk mund të bësh dot se dihet që ai mund të shndrohet. Njëherë që një koleg shikon prezencën e një polipi, duhet të bëj vetëm dy gjëra janë për të bërë. Një, mund të heqë në moment atë polip, nëse polipi është i vogël siç e pam dhe na përmasat, mund të heqet në një moment të dytë nëse është pak më i madh, duke bërë disa diagnoza akoma më të thelluara. Ose maksimumi mund të këshilloj heqjen e këtij polipit, por nuk ekziston asnjë lloj alternative tjetër që ne mund të këshillojmë për polipin një që ne të thuat që mund të bëhet kështu apo ashtu. Megjithatë, dje kur po diskutonin për emisionin, më tregove një rast që të ka bërë përshtypje fatkeq, të themi, ëh. A ka mosh, të themi, a përzgjedh mosh polipi apo hasen? Për sa i përket udhëzimeve internacionale, deri pas pak kohësh dhe janë akoma në fuqi, thuhet që mbas moshës 50 vjeçare duhet të fillojë depistimi për tumorin e zogut trash tek të dyja gjinit, mashkull dhe femër. Por është parë disa studime në Amerikë që tashti po publikohen, është parë që nga grup mosha 45 deri në 49 vjeç, është parë që në këtë grup mosh kemi rreth 26% të pacientëve që janë në shtrurë kolonoskopisë, në të cilët janë gjetur polipe. Pra gati 1/4 e pacientëve kanë polipe dhe 0.6% e tyre kanë polipe të kancerizuar, pra me qeliza malinje. Pra, grup moshat normalisht janë më të shpeshta afër 45-s dhe 50-s mbi këto grup mosha, por mund t'i gjejmë në mosha më të reja. Në rasti të cilit ju i referojeni, për fat të keq, ishte akoma edhe më i ri një pacient i cili ishte diagnostikuar në një mosh akoma më të re, rreth 30 vjeç, një polip i vogël, të cilin për një motiv apo për një tjetër nuk ishte ndryrë, nuk ishte bërë asnjë lloj kontrolli më mbrapa që për vite të tëra. Për vite të tëra dhe fiks mbas 10-11 vjetësh kur erdhi në
në ambulatorin tim dhe u performuar, pra ishte një tumor i gradës avancuar, për fat të keq ishte një sëmundje që mund të ishte evituar totalisht, nuk ka asnjë tumor që ti arrin mund ta paandalosh në këtë mënyrë sa paandalohet tumori zostrash. Kështu që patjetër që duhet direkt të ndërhyet, duhet më njëherë të ndërhyet. Po lipet dhe çdo të themi është çdo afrimi në kohë është afrim në jetë, ëh, është jetë fituar. Patjetër, patjetër. Në këtë rast për shembull ky polip siç e shihni është përgjithësisht një kontroll i rutinë. Mund të thënë ti diskutojmë disa raste të tua, ëh. Ky rast është një rast screening, që themi, pra depistimi, një pacient i cili kishte kaluar moshën 50 vjeç, ajo nuk kishte asnjë lloj. Erdhi thjesht për një kontroll, nuk kishte asnjë lloj simptomatologjie. Dhe më vjen mirë që dëgjoj kështu raste. Është gjithnjë më tepër. Kemi gjithmonë më tepër raste të tilla dhe për fatin e ditë mirë gjetëm një polip që siç e shihni, polip relativisht i vogël i cili me endoskopi u hoq në moment. Ajo që shihni në fundit, ajo është baza e polipit, pra ajo që ngelet në thonjza bishti, mund të themi, por pjesa ku zhvillohet tumori është ajo koka, nëse shihni si formën kërpudhe, pjesa e kokës është ajo më me rrezikshme që pastaj ne e çojmë për ta analizuar gjithsesi. Për biopsi që thuat, ëh? Për biopsia, pra anatomia patologjike e shef me mikroskop dhe arrin të na japi. Dhe tani pacienti me anë të vetëm të një kolonoskopie bëri dhe heqjen e polipit në të njëjtën. Normalisht në bazë të përgjigjes këtu ky është një tjetër rast shumë i ngjashëm. Jo, mos kalojmë tek rasti i dytë, dua të rritë te rasti i parë. Dhe tani të themi personi është gëzon shëndet të plotë. Gëzon shëndet të plotë. Pastaj kjo na shërben sidomos për faktin që njëherë që e shohim në mikroskop që kemi hequr një polip i cili është akoma i mirë, pra nuk në bazë të ndryshimeve, bravo, në bazë të ndryshimeve qelizore dhe në bazë të mënyrës së prerjes, ne arrim të programojmë dhe kontrolet e ardhshme. Fakti që një person ka pasur një polip, pra ka zhvilluar një polip në jetën e tij, është ka një predispozicion, pra një shpesim më të madhe se pjesa tjetër e popullsisë për të bërë një polip tjetër. Pra një që hyn në kontrole, në follow-up, në ndjekje të ngushta, që normalisht nuk janë çdo muaj, po janë çdo një vit, çdo 3 vjet. Në varësi të rasteve. Në varësi të rasteve ne arrim gjithmonë të mbajmë në kontrole të ta persona ka një rrezik gati zero që të tumori nga tumori zostrash. Po këtu ku jemi? Këtu është gjithmonë rasti i parë, mund të kalojmë në rastin e dytë. Rasti i dytë? Rasti i dytë është gjithmonë një rast kontrolli, po ashtu si i pari, në këtë lloj rasti pacienti. Ardhi rastësishme, domethënë. Në këtë lloj rasti pacienti i ishte këshilluar më përpara të bënte kërkimin e gjakut të kult në feçe, që është një ekzaminim që bëhet. Dhe tashmë shenjor, është pjesë e check-up-ave, e cila kishte rezultuar pozitive dhe pasi kishte një indikacion që në që tek analiza e feçeve. Dhe sa po filluam ekzaminimin, në afërsi gjetëm këtë polip i cili edhe ky siç e shikoni për fat të mirë duhet të thonë, sepse ajo shenja pozitiv në gjak okult mund të orientoj patjetër, ka një ndjeshmëri në jo indiferente, por nuk është 100%. Kemi pasur raste që gjak okult ka rezultuar negativ dhe ka pasur polipe si në të kundërtën që ka rezultuar pozitiv dhe nuk kemi gjetur polipe. Dhe ky me anë të një seance dhe me anë të një seance siç e shikoni është prej në moment koka është shkëputur, është e sipër, baza është pjesa e poshtme që mosha duket... të themi e pacientit pak a shumë me mosha është rreth 51-52 vjeç. Pak a shumë këtu varioka si duket. Është kjo mbi 45 që thatë edhe ju që duhet të rritet edhe kontrolli. Pastaj kemi edhe një rast më brava që është 90 vjeç. Jemi këtu tani te rasti tjetër. Ky është një rast më ndërlikuar më duket apo? Ky është një rast më ndërlikuar dhe këtu është një paciente e cila e dinte. Ëh, thatë që e re, ëh. Rasti tjetër është akoma më i ri. Ktu është një paciente rreth 55 vjeçë, por që kishte rreth 6 vjet që dinte që kishte një polip të vogël dhe normalisht mbasi ishte konsultuar dhe me mjek të tjerë, kishte thënë që duhet që të bënte një kontroll patjetër dhe me atë rast të 6 vjet shumë do. 6 vjet ishte një polip i vogël, nëse mund ta shikoni tani polipi zë gati gjithë diametrin e zorës së trashë. Të themi gati 50% po. Dhe po, gati dhe nuk e dinë e shikoni, arrim të dallojmë edhe ulceracione, pra ulcera në kokën e tij nuk është i rregullt si ata të parët dhe e që është pak më komplikuar nëse ulcera, shikoni. Ulcera domethënë ato si remagjaku, ëh? Si remagjaku, si gërvishje të vogla që ka. Dhe normalisht kur e kemi prerë, aty kemi vënë dy kapse siç e shikoni tek fotografia e dytë, pra është një çik më ndërlikuar i që gjithmonë nëpërmjet endoskopisë, pasi ajo është teknika e indikuar, është pak më komplikuar pasi polipi është më i madh. Sa më i madh jetë polipi, aq më vështirë është për ne dhe për pacientin dhe në ekzaminimin
histologjik që ju bë, u pa që në brendësit të ti, ishte prezenca, kështë e filluar që a i të transformojnë në një polip malinjë. Pra, gjithmonë nuk o... Tu themi kemi një fat të mirë, kemi një rast të mirë. Pasi ishim me vërtet në kufi. Nëse ne vazhdonim edhe pako, ky mund të kalon dhe te kirurgu. Tretimi kirurgikal, si të shtë dinisim, do t'i ndjekim edhe më pas, janë më invazive, pra më me efekte kolaterale, më impenjative për pacientin. Më të vështira dhe absolutisht pastaj mund të rrezikohet edhe të themi sepse duke ndënjur edhe vite më shumë bëhet ai transformimi që thatë ju i qelizave non-qeliza kancerogjene dhe është gjithmonë dhe trajtimi më i vështirë dhe të themi mbase nuk ka nevojë vetëm për kirurg, por edhe për onkolog, janë fillon kemioterapi, janë të gjitha bashkë. Jemi te rasti i katërt që sill doktor Genti dhe thot që është një rast edhe më i ri, ëh? Rasti 4, po, është pacienti është, mos të gabojem, kur e pashun ishte rreth 26-27 vjeç. Edhe në këtë lloj rasti pacienti e dinte në një ekzaminim që kishte bërë komplet për motive të tjera, ishte gjetur një polip i tillë i cili ishte komunikuar që është prezenca një polipi të hequr, një çik neglizhenca e pacientit, një çik mos insistimi i kolegëve bëri që ky polip mund të rritej në këto përmasa që me vërtet ishte impenjative për ne, nëse shihni ai si rip që është në fotografinë e fundit, si rip, ne zakonisht vëmë një lak që e vëmë tek baza e polipit për të ndaluar hemoragjitë më mbrapa, pra ishte një polipektomi, themi, relativisht impenjative, dhe në këtë rast, po si në rastin para ardhës, pam që në qendrën e polipit ishte prezencë të qelizave, pra një polip i kancerizuar, pra qeliza malinje në fillim, kishte filluar edhe maligniteti, ëh? Kishte filluar maligniteti që edhe këtu ishin me vërtet në limitet e fundit që mund të ndryjë endoskopisti, më mbrapa pastaj. Dhe si pas biopsis, pastaj si u ndoq që rasti? Pas biopsis, pacienti pas 6 muajsh bëri kontrollin e rastit, ku u verifikua vëndi ku ishte e që polipi, që ishte rezultant dhe shdojgjën e regull, pra i cikatrizuar, plaka ishte mbyllur totalisht, dhe pashti më pas... Ja një jetë e fituar, dhe kjo është një jetë e... 27 vjes, pra... Një jetë e fituar, të temi. Normalisht ku jemi në ato rastet që të rgojnë studimet e fundis, që edhe në ata persona që nuk kanë mbushur 50 vjes, nëse bëhet pak më para, mund të kapim gjëra më të heshme dhe më të leta për të trajtuar. Gjithnjë e më tepër, doktor, po thuhet që jo më vetëm ADN-ja jonë, jo vetëm genet tona, sidomos në tumoret e të gjithë intestinit, duke filluar që nga, të themi, nga organet tona të brëndshme, dhe diri që përfundojnë edhe me zorën, ndikon mënyra e ushqyeris dhe stili jetesës. Të themi të emshme, kjo është e vërtetuar. Kjo është mëse vërtetuar, si shmundë shofim dhe shkallën e kancerogjenezës, e që ishte ajo fotografia më parë. Themi pak të tabela më përpa. Aty shifet tamam, kjo është i skem shumë e njohër tashme për neve, ku shifet gradi 0, fillimi i shumimit të qelizave, dhe i të gradi 4, që në brëndësit të saj, si shifni, është transformimi i qelizave. Për hapjan organet të tjera. Për hap konsumi i dietës varfër me fruta, perime dhe antioksidantë, pra fibra, dhe pasur me yndyrna, mishi kuq që është nga të akuzuarit kryesor, pra si shta mbi pesha, mungesa aktivitetit fizikë, jeta sedentare, pra që ndruarit normalisht alkoli, tymi cigares e në gjithmonë, raditen si të akuzuarit kryesor. Do të ndanim bashkë një mesaj me gjitha të tek mishi kuq, gjithë një e më të përflitet si një nga armiqët e zorës. Me gjitha të mbasë, ne duhet ndajmë pak pjesën adulte të populatës me fëmijët. Kjo nuk diskutohet. Tek fëmijët, një në 5 raste rezulton të jetë anemik, dhe nuk mundet tek një fëmijë të heqë mishin e kuq, ndërkohë që tek një adult mund të përdorim një herë në javë, apo një herë në dy javë, tek fëmijët absolutisht që nuk duhet kështu me këtë. Gjera nuk mund tjena asë njerë drastike që të shduke totalisht nga dieta e njerëzve, më duke përfshirë të fëmijët, si në basë rastit duke parë dhe pacienti, nëse pacienti bën aktivitet fizik, ka një peshë normale dhe konsumon mishë të kuqë, mund të jemi një ose dy e një avë maksimumi,
është okej, nëse a... Më përqeu kjo, nuk mund të jemi kaq drastike dhe t'jemi... Jo, absolutisht, jo, absolutisht, jo. Më mërëma, nëse ke patur një polip në endometër, a mund të kesh predispozit për polip në zorë, doktor? Pyetja e parë për sot. Atëherë, janë dy mukoza totalisht të ndryshme. Për mendimin tim, zonja do duhet më mirë të kërkoj një këshill dhe një konsulencë më të specializuar, si që është ginekologu. Ka disa sëmundje, sidomos kur janë në moshë të re, që tumori i mitrës ose i vezoreve është i predispozuar, predispozon për tumore në zonën e trashë, po këto janë kryesisht sëmundje gjenetike, pra në persona të predispozuar gjenetikisht. Sidomos e me tumore në stomakut. Kështu që i themi zonjës të rije që gjithse si kontrolet me ginekologu, sepse doktori tha gjatë bisedës që polipet në vetë vete kam predispozit të rikthe. Që bëhet në këto raste? Doktor, gjithmon duhet hequr dhe shofim edhe njëherë videon e kolonoskopisë dhe politektomisë, nëse kam në regull me endoskopisë. Është terminologia shumë e sakt. Pra njëherë që neve heqim një polip, personi që ka zhvilluar të polip ka një predispozicion, pra një rastësi më të lartë se sa pjesa tjetër e popullsisë për të shfaqur të tjerë. Dhe në bazë të numrit që a i ka, moshës që janë gjetur këta polipe dhe madhësis dhe egzaminimit histologik që bëhet në mikroskop, ne fillojmë dhe bëjmë atë që quhet follow-up, pra ndjekja ngushtë endoskopike e pacientit, çdo një vit, çdo 3 vjet, çdo 5 vjet, në bazë të rastësis, sa herë që gjenden polipe, gjithmonë ne do të ndurim në këtë... Për fajtë të geneve? Për fajtë të geneve, për fajtë të stilit jetesër, pro ama duhet të një gjithë që njërë që pacientë dujë në follow-up, pra në ndjekje endoskopike dhe polipet iqen kur janë me përmasat të vogla, kemi ullu rezikun gati në 0% që këj pacient mund të sëmuret nga tumori i zërës së trashë. Pra ka rezikun shumë të ullu të sa pjesat tjetër e popullsisë. Basë nuk ka pasë në e polipë. Kontrol, kontrol, gjithmonë, thot doktor Genti. 27 vjetë, shkam shqetsime me zorën e trash, kam bërë dhe analiza gjako okull, të cilat kanë dalë mirë, i bje që pozitë kanë dalë negativë. Dhe rezonatë me tingë e ngreqim kanë dalë mirë, përsëri kam hemoroide dhe eqje dhe kriza barkusti dhe dhimi stomaku. Kam bërë dhe kolonoskopi dhe endoskopi rrë a 2 vjetësh me një rezultat të mirë, po përsëri kam shqetsime. Atere, fakti që pacienti... Ka rezultuar negativë, negativë, rezonanca, unë dohet të ndalesha vetëm tek pjesa e kolonoskopisë. Fakti që ka bërë kolonoskopin, pra endoskopin, para 2 vjetësh dhe ka rezultuar mirë, ne tani bazojmë ide një mesaj shkru të pasaj do parë referpet, pa tjetër. Pa tjetër, këtu një kolonoskopi... Zotria është shqetsuar dhe është kjo mosha që ju përmondet, është 27 vjeç. 27 vjeç. Duke u rikthyer edhe njëherë te skema e kancerogjenezës, pam që një polip i vogël që të bëhet tumor, i duheshin 10 vjet gati. Duheshin pak a shumë 10 vjet. Pra, një kolonoskopi e bërë mirë në kushte pastrimi të mira, para 2 vjetësh është më se mjaftueshme për të qëndruar i qetë që nuk ka probleme serioze zorë e trashë. Kalojmë tek mesazhet tjetër duke këshilluar mbase zotrisë që të ndjeki problemet me hemoroidet dhe me mënyrën e ushqyerjes dhe të jetesës. Kishim dhe një mesazh tjetër? E ndajmë bashkë edhe atë? I falenderit të gjithë që na shkruajnë, e thamë doktor, janë probleme që prekin popullatën. Mundemi? 24 vjeç, vuajnë nga tiroidet, i ka pa një fazë shumë të rëndë, më prodhojnë shumë mjot, sa mu lëvizën sytë nga vëndi. Po është një fenomen njohur, e kemi trajtuar dhe ne në studia të pjesën e daljes për para. Ukurova me emrin e medikamentit, kam dërprer dhe analizat më dalin mirë, do më rishfaqet pra pesy, do me anë të check-upit zbulohen, a, shpyetja, me anë të check-upit zbulohen polipet me check-upin që bënë shteti. Me anë të një analize gjako kult, po doktor? Atërë, si shtam, probabiliteti që në përmjet kërkimit gjako të kult në feqe, ne të gjejmë një polip, pra kur kjoj rezulton pozitiv, është gogja i mirë. Një edhën e mirë. Një edhën e mirë, por kjo bëhet fjalë për polipe që janë relativisht të mëdhenjë. Pra që një polip të japi shënjë, që a i existon, duhet të japi hemoragji. Edhe të vogla, ku duhet t'japi hemoragji. Polipet të tjerë më të vegjil që neve nuk mund t'ju mbasim gjatë saj profesionit, duhet mund të diagnostikojmë vetëm në përmjet kolonoskopisë. Pra, gjaku i kult është i mirë dhe i diku, por nëse ka shqecimet të tjera, ose mosha është mbi 50 vjeç, duhet konsideruar kolonoskopia për një egzaminim akoma dhe më të ndjeshëm. Më të ndjeshëm, kështu që duke ndjekur radhë check-upin,
mund të arrijë të zbulohet në kohë. Jam një zonjë nga Vlora, kam bërë kolonoskopin, kam hemoroide të brendshme grupi i dytë, kam dhimbje në rektum si dhe dhimbje përgjatë zërit të trashë. Kam skuqje, çfarë më rekomandon, ndërhyrje kirurgjikale apo mjekime, medikamente në varësi të stadit? Mund t'i këshillojmë zonjës? Atë hemoroidet normalisht është një patologji që kur janë në gradin e dytë duhen korrigjuar disa problematika të tjera, pse janë shkaktuar stili jetesës, konstipacioni, dalja jashtë. Duhet kontrolluar patjetër zona sipër nëse zonja ka dhe një moshë të caktuar, nuk e di sa sa vjeç është, por gjithsesi duhet kontrolluar nëpërmjet kolonoskopisë pjesa tjetër e zonjës dhe nëse çdo gjë është në normë, pra nuk ka asnjë lloj problemi, tentohet mjekimi topik që quajmë ne, pra nëpërmjet kremrave dhe modifikimit të stilit të jetesës, nëse ky na jep rezultate, vazhdojmë në lloj rrugë, nëse nuk na jep rezultate, këshillojmë konsultën te proktologu që është kirurgu që merret me kirurgu proktolog. Fikse atë doja të thosha mbas edhe një konsultë me një proktolog. Edhe një mesazh të fundit edhe kalojmë të ndjekim. Jam një 54 vjeçar, kam fryrë në zonën e trashë, çfarë mund të jetë? Vetëm me këtë indikacion mbase nuk i themi dot. Jo, mund do të thoja me që mosha e ti është mbi 50 vjeç, duhet të marrin konsiderat të ekzaminimet që më të njëjta për të përjashtuar gjëra serioze. Pastaj sindroma e zorës së irrituar tashmë është bërë buj. Dua të bëj një pyetje, pse del gjakrithja nga zora e trash për shumë arsye që tha doktori, ti themi edhe një herë 1 2 3 ato që nga një rast më i lehtë, Rastet më të lehta, pra më banale janë mund të janë fisurat, tragadat anale ose hemoroidi. Rastet që na preokupojnë më shumë janë polipet dhe neoplazit, pra tumoret. Tumoret. Ajo që duam të përjashtojmë të gjithë është tumori, pastaj nëse del. Që nga një problem banal deri tek një problem madhor mund të ken, ëh, megjithatë duke ndjekur të gjitha shkallët e kontrollit dhe të diagnostikimit arrije të dallohet thjesht me qetësi dhe duke ndjekur këshillat e mjekut. Ne ishim në spitalin Salus dhe u takua me profesorin Costantino Zingaretti. Zhvilluam një bisedë me të në pamundësi për të ardhur në studio, ai ishte kirurg, ju punoni bashkë. Do doja ta ndanim me insert edhe kthehemi në studio të bëjmë mbylljen me doktor Gent. Avere un tumore. Të kesh një tumor është të barazgjueshëm me të kesh një smundje, për të cilën në qoftë se diagnostikohet në kohë, mund të arrihet dhe shërimi. Pra nga imaginari kolektiv, fal dhe instrumenteve që mjekësia ka, siç është kirurgjia dhe mjekësia, onkologjia, me të gjithë terapitë që ajo përmban, qoftë radi, mund të çojë në shërim. Pra, imaginari kolektiv duhet të heqi fjallën vdekje me një herë me pasjen e një tumori nga ideja që të vjenë në basi percepton që apo merë vërshë ke një tumor. Allora, il tratto gastroenterico? Trakti gastrointestinal, i cili për duke njësur përfshin nga ezofagu, stomaku, duodeni, zorën hollë, zorën trashë dhe pjesën e rektumit, pa arruar dhe pjesët tjera përbërse që janë rrugët biliare, pankreasi dhe mëlqia, të gjitha mund të smuren me një tumor. Por për numër incidence dhe më prekshmërie, mund t'i ndajmë t'i klasifikojmë në ata që kanë incidencet më të lartë, që është tumor i zorës trash, më pas vjena i stomakut, i mëlqis, i ezofagut dhe kështu me rallë, dhe i rrugëve biliare, është bërë e mundur që të ashtu si dhe për tumorin e gjirit tek femrat, tjetë pjesë, zora e trashë tjetë pjesë e një screening, cila ka synim kapjen sa për më në kote hershme të lindjes të tumorit të zorës trashë dhe rektumit, duke përdor egzaminime si kërkimi gjakut të fshehur në feqe, që pasohet dhe me kolonoskopin. Për tutti tumori vale una regola, che prima facciamo diagnosi... Ka një regull të të gjithë tumoret, që sa më herët t'i diagnostikosh, aq më në fazë të hershme i kap, në stad të hershme. Për nda imaginojnë një si shkall, ku tumori kapur herët farë është në shkallën e parë, dhe tumori kapur i diagnostikuar
vonë, do më dhëtë ajin që infiltron organet për rreth, apo organet në distancë, linfonyet, për tjera, është ajin që është në shkallën më të lartë. Pra, të bësh diagnozën mirë herët është fundamentale, kjo është rregulli kryesor. Dhe diagnoza arrihet duke bërë disa ekzaminime. Për sa i përket traktit gastrointestinal, është para është ekografia abdominale, dhe në rast se ka dhimbje stomaku, bëhet një gastroskopi. Në rast se shikohet gjak në feqe, apo ndryshim të mënyrës se si del jashtë një person, bëhet një kolonoskopi. Ruolo della chirurgia. Ruoli i chirurgjisë është i ndryshëm në varësitë të stadeve në cilët diagnostikohet tumori, sëmundje tumorale. Në zorën e trash, në 50% të rasteve, kirurgjia e arkivon problemin, do të thonë vetëm kirurgjia, krye operacionit, e zgjith problemin. 50% të rasteve është kogja. 25% e tyre ka nevojë edhe për ndihmën e mjekësisë, okay, pjesës onkologjike, jo vetëm të kirurgjisë, dhe në 25% të tyre fatkesisht në stadi i avancuar, do më thënë maja, sa i shkallës që në kryua, nuk mund të bërgjë tjetër përvec se akte kirurgjikale apo mjekësore për të përmirësuar jetën, për zgjatur jetën, sa më shumë që tjetë e mundur. Okay? Ja përse theksoj përsëri që kur dhemb stomaku duhet kontroluar, bëhet një gastroskopi. Para se të merret çfarëdo lloj terapie, kur ndryshon, kur ka një alterim të mënyrës së jashtëqitjes, duhet bërë një vlerësim klinik dhe kolonoskopia në rast se do e këshilloj mjek ose të gjitha këto ekzaminime janë duhet i këshilloj një mjek. Un'ultima cosa che do të theksoja që është shumë e rëndësishme për traktin gastrointestinal, bërja e vizitës ku është e domosdoshme eksploracioni rektal, ashtu si tek femrat bëhet vizita ginekologjike, është absolutisht e nevojshme bërja e një eksploracioni rektal të gjithë vizitat kirurgjikale, sepse nëpërmjet eksploracionit rektal kontrollohet mukoza, pjesa terminale, prostata dhe kanali anal dhe mund tjetë ajo që pasaj do në qoj tek bërë një kolonoskopie, por është fundamentale, është pjesë e çdo vizite pa diskutushme. Anke përke? I tumori që si... Sot e kësaj dite edhe me gjithë teknologjinë dhe gjithë shka që kemi në mjekësi, akoma sot në 100 pacient të cilët paraqisin një tumor në 18 cm të fundit të zorës së trashë dhe të rektumit, 15 për tyre humbasin sfinkterin, që është një muskul cili kontrolon jashtëqitjen, vullnetin. Duke humbur sfinkterin, edhe pse kemi gjithë teknologjitë, sepse tumori është shumë i poshtëm, kështu që duhet ta sakrifikojmë. Ne do pasaj vendoset kolostomia tjetër. Ja pse këm gull që eksploracioni rektal gjatë vizitës kirurgjikale është fundamental dhe i padiskutueshëm, sepse mund të shpëtohen këto gjëra. Se parliamo dei tumori dello stomaco. Po të mendosh për stomakun, shumëll njerë që ti heq stomakun i personi, a i dojtë detyruar që të ushqehet shpesh dhe pak. Në një herë, që janë ata 15 pacientët në 100, cili parashikon vendosjen e stomie, pra jashtëqitja nuk do bëhet më nga natyra, në mënyrë naturale, por do bëhet në atë qesen që vendoset. Ku në shpesh raste është mundur ta bësh edhe në mënyrë laparoskopike këtë gjë, sepse për te i dhe kozmezës, që do më thënë nga ana estetike dhe dukes që kryon, eviton dhe plagën e madhe që do shkaktoj kjo ndërhyrje. A tal propozito, vorrei precisare... Dhe duhet të saktësoja një gjë shumë të rëndësishme për sa i përket dhe futjes laparoskopisë teknik. Atëre, shumë e rëndësishme precizohet gjë që përdorimi i laparoskopisë apo i mënyrës tradicionale, ta quajmë open, okay? Nuk duhet në asnjë mënyrë të kompromentoj anën onkologjike të problemit. Do thotë, nuk duhet të ketë fare diferencë bërja e ndërhyrjes në laparoskopi apo në kirurgji të hapur, laparotomi, nuk duhet të sjellë asnjë lloj ndryshimi në radikalitetin onkologjik
që neve si kirurg duhet kemi. Kjo është super fundamentale. Edhe sot rezultatet janë të barazvlefshme midis kirurgjisë e hapur tradicionale dhe laparoskopisë, por sigurisht që ekziston një seleksionim i pacientëve. Një seleksionim mund të jetë për shembull, nëse ke një pacient që është operuar 2 herë në kirurgji laparotomike, nuk mund as ta mendosh që të përdorësh laparoskopin tek ky pacient. Është e pamendueshme. Okej? Dhe prandaj çdo herë duhet të jetë një vlerësim duke pasur këto dy kritere në kokë të rëndësishme. Deve essere proposta. La parola tumore non deve essere un tabù. Fjala tumore nuk duhet të jetë më një tabu. Tumoret janë sëmundje që kurohen fal diagnostikimit të hershëm dhe instrumentave që ne kemi, kirurgjia, onkologjia, radioterapia, të gjitha na bëjnë të arrijmë që mund t'i kurojmë tumoret. Dhe prandaj është e rëndësishme diagnostikimi i hershëm. Dhe kontrolli prandaj duhet. Kur bëhet fjalë për tumore, pacienti duhet të drejtohet disa strukturave që nuk janë struktura tregtare, tregtie, nuk bëjnë tregti. Por në thelbin e tyre kanë rezultatin, kanë bërjen e punës në mënyrë profesionale dhe me etikë theksuar të madhe dhe rezultati është kryesorja. Dhe më pas është biznesi, pagesa, kosto e kësaj gjëje. Është fundamentale. Prandaj sepse ekziston këtu në Shqipëri një ndarje ku njerëzit duhet bëjnë shumë kujdes. Percepito e conosciuto da parte degli utenti. Falenderojmë profesor Zingaretin nga Spitali Salus që ndau mendimet dhe dha dhe këshillat e tij për të gjithë popullatën, ose jo të gjithë janë pacientë. E tham që patjetër parandalimi apo kapja në kokë kanë atë rolin vendimtar baraz me jetë në problemet e të gjithë gastrointestinale. Trakti tretës. Për ta mbyllur bashkë, doktor? Për ta mbyllur bashkë, këshilla që unë do të jepja për të mos të arritur gjithmonë te kirurgu, pra për të mos të arritur vonë, ashtu siç theksoi edhe kolegu më përpara, ajo që dua të them është që për çfarëdo lloj shqetësimi, pacienti duhet të drejtohet mjekut dhe në bazë të shqetësimit dhe vizitës mjeku do rekomandoj ekzaminimet e nevojshme. Por ama edhe në rast kur neve nuk kemi asnjë lloj shqetësimi, një herë që kalojmë disa kufi cak në moshë, duhet të fillojmë të bëjmë kontrole që quhen kontrole rutinë, pra edhe në mungesë të simptomave të vemi të kryejmë ato depistime siç bëhet një tagji për mamografin, pap testin dhe për siç ishin dhe rastet që kishin fituar, si kishin fituar në. Falenderoj që ishe këtu. Erdhi fundi pjesës parë, ne do të shihemi së bashku pas publicitetit. Mos u largoni, kemi akoma shumë për të thënë, do të flasim për diabetin.